Luis Illy është një nga personazhet më të komentuara në reality show. Këngëtari ka arritur të komentohet edhe nga personazhet publike. Lidhur me të ka folur edhe ish kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha, pasi Luisi në natën e ditëlindjes së Kiarës ka ngritur dolli për të. Është një demokrat i njohur në të gjitha qëndrimet e tij, me një energji të pashtershme siç e dëshmon. Një njeri, një mjeshtër në marrëdhëniet publike në fushën e tij të showbizit, ka përdorur të gjithë talentin e pamohueshëm për të tërhequr fansa, mbështetës, simpatizant me shpejtësi të jashtëzakonshme. Gjithmonë artistët janë kampionë në mediat sociale. E falenderoj shumë për dollin, u shpreh Berisha.